Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. 4 autor morën pjesë në ekzekutimin e ish-policit Gentian Betja. Makina e atentatit ishte vjedhur në Shkodër. Policia merr në pyetje disa persona. Sekuestrohet makina me armë dhe bllokues valësh. Nuk dihet nëse do përdoreshin për ngjarje kriminale. Jeti në pronësitë të afërmit të Revis Martinaj. Fillohet kriza shkaktuar nga emigrimi bluzave të bardha, spitalet duhen mungesën e specialistëve, hiqet testimi për mjekun e familjes dhe urgjencës. Trajneri kombëtar Silvinho shpjegon zgjedhjet e bëra për 2 miqësore, lista e plotë lojtarëve që do të luajnë European do të publikohet në maj. Vazhdojmë gjithsesi me lajmet për ditën e sotme. 4 persona dyshohet se morën pjesë në ekzekutimin e ish-policit të Burgjeve në fshatin Larush të Fushkrujës. Autorët hynë deri në oborrjen e banesës së Gentian Betjas dhe më pas i qelluan atë me breshëri automatiku, u larguan dhe dogjën makinën. Mjeti që u përdor për atentatin rezultonte të vjetur në qytetin e Shkodrës. Detajet e reja kanë dalë në dritë për ekzekutimin e Gentian Betjas në Larushk të Fushkrujës. Mësohet se ish polici Burgjeve është qelluar nga një distancë afërt me 30 plumba Kalashnikovi, pjesa më e madhe të cilve e kanë kapur në trup dhe fytyrë, duke i shkaktuar kështu vdekjen e menjëhershme. Dyshohet se në atentat kanë marrë pjesë 4 persona, të cilët e kanë afruar makinën në portën e shtëpisë që e kanë gjetur të hapur. Duke përfituar nga kjo, ata kanë mundur të hyjnë lehtësisht brenda oborrit. Dyshohet se 3 prej tyre, të maskuar dhe me veshje të zeza, kanë qelluar drejt ish policit me breshëri Kalashnikovi. Varasësit janë larguar nga vend ngjarja me një makinë furi stradë, të cilën më pas e kanë djegur në fshatin Hasanaj. Mjeti dhe targat rezultojnë të jenë vjedhur në Shkodër vitin e kaluar. Në makinën e shkrumbuar janë gjetur edhe 4 kalashnikovët e përdorur për të eliminuar Gentian Betjan, i cili në momentin e ngjarjes ka qenë në banesë vetëm me bashkëshorten. Policia ka shoqëruar dhe marrë në pyetje persona që dyshohet se kanë dijeni për ngjarjen. Mes tyre ka qenë edhe Walter Bami, i cili u arrestua si i dyshuar në atentatin e 4 korrikut të vitit të kaluar, po ndaj Gentian Betjas, por që u la në masën arrest shtëpie, pasi nuk u gjetën prova të mjaftueshme që e lidhnin direkt me krimin. Në këtë atentat mbeti viktim kunati ish policit, Ramazan Sina, si edhe u plagosën 2 fëmijët e tij të mitur. 43 vjeçari Gentian Betja ka qenë i dyshuar për një seri ngjarjesh në zonën e Fushkrujës, ndaj vrasja e tij mendohet se është bërë për hakmarrje, pasi në 8 vitet e fundit ky është atentati i katërt. Pas ngjarjes së të premtes, zona u blindua nga forcat speciale RENEA që ushtruan kontrole. Policia e Tiranës ka dhënë detaje në lidhje me operacionin e ndërmarrë mbrëmjen e të premtes në zonën e Saukut. Uniformat blu kanë bërë me dije se sekuestruar automjeti në pronësitë e Emiliano Ninas të afërmit të Ervis Martinajt. 28 vjeçari ndodhet në paraburgim pasi u arrestua në tetor të vitit të kaluar si personi që shkaktoi aksidentin te diga e liçenit të Tiranës në gusht të 2023-shit. Brenda automjetit të gjetur në parkimin e pallatit u gjetën armë dhe bllokues valësh që u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Sipas burimeve, makina e blinduar përdori nga Olci Gjoshi, 37 vjeç. Ky i fundit të shpallur në kërkim nga policia. Një 38 vjeçar ka tentuar të vriste nënë e birë duke i përplasur me automjet në korsinë e dedikuar për këmbësorët. Davde Kristian Doja, përgatësisht 60 dhe 32 vjeç, punonin si infermier në qendrën shëndetësore Bushat, së bashku me autorin Mersin Mloja. Duket se mes tyre ka pasur një konflikt. Ngjarja ka ndodhur para ditën e kësaj të shtune në vaun e Dejës, ndërsa autori është arrestuar menjëherë pas ngjarjes nga policia. Mloja ka deklaruar në polici se ka tentuar t'i godiste me makinë dy kolegët infermier të qendrës shëndetësore Bushat, pasi nën e birë si pas tije e kam bullizuar. Imigrimi i bluzave të bardha ka vënë jo pak në vështirësi sistemin tonë shëndetësor. Spitaleve rajonale u mungojnë mjekët specialist. Shqipëria renditet në vendin e fundit në rajon për numrin e mjekëve në raport me popullsinë.
Vendimi për heqjen e konkursit në specialitetin e mjekësisë së familjes edhe atë të urgjencës riktheu edhe një herë në vëmendje krizën me të cilën po përballet sistemi shëndetësor, kryesisht në kujdesin parsor. Për nevojat e mëdha që ka sistemi ynë shëndetësor, i ka punësuar këta mjek dhe ne tashmë jemi në fazën që duhet bëjmë politika të qëndrueshme, politika të cilat garantojnë cilësinë e shërbimit shëndetësor për qytetarët. Pra, një mjek i përgjithshëm nuk i ka kompetencat e duhura për trajtimin generalist të gjithë problematikave shëndetësore që ka nga një fëmijë i vogël deri tek një i moshuar. Ndoshta shembulli i Kosovës do të ndihmonte në rritjen e interesit për mjekësinë e familjes. Duhet shoqërohet me masa të tjera nga ana e Ministrisë Shëndetësisë dhe Qeverisë Shqiptare në mënyrë që këta mjek tashmë të specializuar në mjekësinë e familjes, të paguhen njësoj si mjekët e tjerë specializuar. Ndërkohë, nevoja për mjek urgjence jo vetëm në spitalet qendrore në Tiranë, por sidomos në rrethe, në spitalet bashkiake dhe ato rajonale, është gjithashtu e lartë. Tendenca aktuale ose trendi aktual është qendrëzimi të gjithë në Tiranë dhe kjo është e padiskutueshme, por politikat të caktuara janë ato që duhet të shpërndajnë burimet njerëzore sipas kërkesave. Por si është përballja e një mjeku të sapo diplomuar me kushtet e punës në sistemin parsor? Joni Mreqa, mjek i përgjithshëm në qendrën shëndetësore numër 1 në Shkodër, sapo është kthyer pas 10 viteve studime në Turqi. Nuk mund të krahasohemi me vendet e Europës ose me Turqinë, por për momentin në gjendjen e Shqipërisë janë gjendja e mirë, mund të jetë edhe më të mira nga ana ekonomike, sidomos për pacientat, nga ana e ilaçeve të rimbursuara, ndihma shoqërore, ne ende për një pacient që të përfitojë nga ilaçet të rimbursuara ende duhet të sillet në disa specialist. Shqipëria është vendi i fundit në rajon sa i takon numrit të mjekëve në raport me popullsinë dhe ndërkohë vijon të përballet me largimin e bluzave të bardha, kryesisht drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Sëmundjet e veshkave kanë njohur rritje. Mjekët japin alarmin se mosha e të prekurve sa vjen po ulet, ndërsa faktorët që kanë përkeqësuar situatën janë diabeti dhe obeziteti. Një në 7 persona në vendin ton vuajnë nga sëmundjet e veshkave. Mjekët nefrolog thonë se vitet e fundit vihet re një rritje e ndjeshme e rasteve. Që një ndër 7 adult janë tashmë të diagnostikuar me sëmundje të veshkave. Alarmi kryesor është në rritjen progresive të numrit të pacienteve të cilët të vuajnë nga sëmundjet kronike të dëmtimit të veshkës, të cilat po rriten në mënyrë progresive. Kjo si pasojë rritjes të numrit të shkaktarëve të dëmtimit të veshkës, por njëkohësisht edhe rritjes jetëgjatësisë së popullatës. Sipas bluzave të bardha, diabeti dhe hipertensioni janë dy shkaqet kryesore që sjellin dëmtim kronik të veshkave. Ndërkohë që grup mosha më në risk është ajo e mbi 50 vjeç, moshë tek e cila shfaqen edhe patologji të tjera. Pra flasim për një grup mosh 50 dhe sipër. Por njëkohësisht edhe vitet e fundit, si pasojë e shtimit të rasteve të sëmundjeve të tjera shkaktare, siç janë ato glomerulare, pra sëmundje të tjera imune sistemike, mosha mesatare e dëmtimit të veshkave po vjen dhe zvoglohet. Pra kemi mosha më të reja të cilat shfaqen me dëmtimet të veshkave si pasoj e shfaqes akoma në mosh më të reja të diabetit, hipertensionit, obezitetit e kështu me radhë. Mjekët thonë se shqiptarët konsumojnë pak ujë, një nga shkaqet e krijimit të kriprave dhe gurve në veshka. Ndërsa sipas OBSH-s, rreth 850 milion persona në mbar botën vuajnë nga sëmundjet e veshkave. Operatorët turistik të jugut janë optimist për një sezon turistik edhe më të mbarë se i vitit të kaluar. Por ndërsa pagat janë në rritur ndjeshëm në këtë sektor, mungesa e fuqisë punëtore mbetet ende një problem në Vlorë. Vlora është gati për sezonin turistik 2024. Rreth 15 deri 20% më shumë se viti kaluar pritet të jenë rezervimet sipas operatorëve turistik të jugut. Kjo edhe për faktin se qyteti bregdetar tashmë i përmbush kushtet për të pritur më shumë turist. Këtu dhe shumë subjektet e reja po hapen për të shtuar numrin e dhomave apo numrin e shtretërve në qarkun e Vlorës. Ajo që po e ndihmon sektorin është Airbnb.
shumë apartamente po hapen në funksion të turizmit, hotelet po ashtu po shtohen nga vit, çdo vit, kemi numër të caktuar të dhomave që hoteleve të reja që ndërtohen. Megjithatë, fuqia punëtore mbetet një problematik, edhe pse është premtuar se do të ketë një rritje të pagës për ata që do të punojnë në hoteleri. Por ndërkohë, shumë biznese kanë nisur aplikimet për punëtor nga jashtë. Shumë subjekte kanë aplikuar nga Nepali, nga Bali, nga vendet që na lejohet të marrin punonjës. Shumë subjekte, duke përfshirë dhe mua, kemi aplikuar për numër mbi 60-70 punonjës për subjekte të ndryshme. Pra, ajo do të jetë zgjidhja jonë. Pra, do të konsumojmë në maksimum tregun e brendshëm që mos ngelet asnjë pa punë, por e dim dhe vetë që nuk plotësohemi, por paga në sektorin e turizmit është dy fishuar, tre fishuar, nuk janë më pagat me 30-40 mijë lekë, po paga më minimale për fillestar, për pjesën e sanitareve ka arritu në 60-70 mijë lekë në muaj. Ndërko muajt e partë të vitit kanë rezultuar produktiv referuar fluksit të vizitorve, shumë edhe të huaj. Kemi rezervime, po thuaj se që tani, ose letë themi para rezervime, nga tregje si tregu italian, tregu anglez dhe nga ka bërë shumë përshtypje dhe tregu gjerman. Prej shkurtit dhe deri më tani, fundjavat kanë shënuar fluksin më të madh, ndërsa rezervimet vijojnë duke nisur që nga muaj prill. Vlora duket se është në përgatitjet e saj të fundit të vrullshme për të patur një sezon të kënaqshëm turistik. Ambasada amerikane në Kosovë ka bërë një përmbledhje të takimeve që i dërguari amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar zhvilloi gjatë qëndrimit në Prishtinë. Në postimin e shoqëruar me foton nga agjenda e diplomatit amerikan, ambasada e Shteteve të Bashkuara thotë se mbështet Kosovën, siç theksoi Gabriel Escobar, ndërsa kemi disa sfida në marrëdhënien tona dypalëshe. Mbështetja jonë për popullin e Kosovës është e palëkundur, nënvizon selia diplomatike amerikane në Prishtinë. Trajneri kombëtares shqiptare Silvinho doli sot para gazetarëve për të sqaruar zgjedhjet e bëra për 2 miqësorët që konsiderohen testi përfundimtar për evropianin. Tekniku i kuqezimve konfirmoi se Gjasula, Daku dhe Muja janë jashtë grumbullimit, ndërsa rikthehet Broja. Lista e lojtarëve që do të shkojnë në Gjermani për Euro 2024 do të publikohet në maj. Trajneri i kombëtares shqiptare Silvinho shpjegoi përpara gazetarëve zgjedhjet e bëra në listën e 26 lojtarëve të grumbulluar për miqësoret me Kilin dhe Suedin në 22 dhe 25 mars. Pranoi se alternativat e shumta në sulm e kanë bërë me dhimbje koke, ndërsa shpjegoi edhe arsyet pse doqi disa emra të tjerë të cilët i pati në eliminatore. Daku, Mugja. Këtë herë nuk do të jenë me ne Daku, Muja dhe Gjasula. Janë lojtarë shumë të rëndësishëm të cilët i kemi në konsiderat dhe janë në planet tona. Por ne duhet të provojmë sa më shumë lojtarë në këtë moment. Kemi Mana, i cili vjen për herë të parë me mua në kombëtare. Brojën, i cili vjen për herë të dytë me mua në kombëtare. Herën e parë nuk kemi patur mundësi ta provojmë sepse ai u detyrua të largohej i dëmtuar. Kemi marrë edhe Arber Hoxhën, i cili është një lojtar shumë interesant. Kemi 3 muaj që vëzhgojmë nga afër dhe është një lojtar që luan në krau në majt, por këmbën e preferuar ka të djathtën. A do të vendosin këto sfida miqësore e listën finale të futbollistëve për Europianin? Será importante. Noi sappiamo che janë dy ndeshje shumë të rëndësishme për fazën finale të Europianit, por jo vendimtare. Sa i përket zgjedhjeve që stafi teknik duhet të bëjë për Europianin, është një situatë delikate, por preferojmë që këto vuajt jeti lëm për në maj. Tani nuk e kemi mendjen tek lista finale e muajt qeshor, ka një rrugëtim për çdo lojtar për të ardhur deri këtu, ndërkohë që ne kemi përpara dy ndeshje shumë të rëndësishme ku duhet të vlerësojmë çdo futbollist dhe mënyrë loje. Pas këtyre dy sfidave në muajin prill e në vazhdim do të ulemi me stafin dhe do na duhet më vonë të marrim vendime. Pyetja së Vision Plus, nëse mungesa e minutave tek një pjesë e kuqezimve do të jetë një simatse për listën e Europianit, referuar sidomos dy portierve Berisha dhe Strakosha, Silvinho u përgjigj. Certo che preoccupa, ma noi nuk është situatë e bukur, sigurisht që jam i shqetësuar. Nevojitet një menaxhim sa më i mirë i grupit. Ne edhe gjatë kualifikueseve kishim lojtarë që luanin dhe nuk luanin me klubet. Sa herë që kanë patur mundësinë për të luajtur me kombëtaren, si Berisha apo Strakosha, ju e dini që kanë bërë paraqitje pozitive, pavarësisht nëse kanë luajtur me klubet e tyre ose jo. Patjetër jam i shqetësuar, por kjo gjë nuk do të thotë se do të ndikojë shumë në vendimin përfundimtar. Për lojtarët që mund të mos kenë luajtur
shumë në klubet e tyre, ne duhet të jemi të përgatitur që kur të vinë në grumbullime kombëtare, t'ja bëjmë sa më të thjeshtë, që të jenë sa më të përgatitur kur të zbresin në fush. Shqipëria e nis përgatitjet për dy ndeshjet miqësore ditën e hënë në shtëpinë e futbollit, ndërsa të jente në kuqezin udhëtojnë drejt Italisë ku do të luajnë testin e parë kundër Kilit në stadiumin Tardini të Parmës. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Ju falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Borion Burakaj.